Dhe pozicioni i Gramozë Zhepi, po si duket italianët me hierarkinë që kanë bërë, ata kanë atyre u rezulton që ky do të jetë njëri më i rëndësishëm, ke parasysh jetojnë italianët. Italianët gjithmonë kanë një strukturë, të cilën e ata e shtresëzojnë dhe në bazë të shtresave ta vendosin edhe hierarkinë. Por në fakt, 14 organizata, për shembull, mes njerëzve që është hetuar nga prokuria antimafie e Firenzës, është grupi i Eldi Dizdari. Po. Pra, italianët bën të gjitha përpjekjet për ta ekstraduar Eldi Dizdarin, u arrestuan në Emiratet e Bashkuara, qëndroi në Burg, doli nga Burg, nuk e morën dot. Dhe në fakt, procesi ndaj tij në gjykatën e Firenzës u pushua. Sepse studi ligjore që kishte Eldi Dizdari, i cili akuzoi si nga njerëzit më të afërt të Gramozë Recepit. Pra ne dinim Eldi Dizdari, njëtin në Shqipëri apo njëtin në Europë, po nuk i dinim në që njihesh edhe ande. Dhe antimafia italiane thoshte që furnitori kryesor është ky dhe ky ja u sjell këtyre, pra ja sjell Eldit apo grupet e tjera, se po marr si shembull Eldi Dizdari, por çështja në Itali për Eldi Dizdarin u pushua sepse studi ligjore e tij arriti të provonte që ky person, pavarësisht se ju pretendoni që ka bërë trafik lëndë narkotike, nuk ka zhvilluar këtë aktivitet në territorin e Republikës së Italisë. Dhe për këtë thaj ju nuk keni jurisdiksion për të gjykuar vepra penale që kanë ndodhur në territore të vendeve tjera. Dhe kjo është atje ka hetim tjetër, se prokurorët e antimafias kanë një gjë, nëse të po të vunësh njësë, nuk ndahen, por është fakt që për Eldi Dizdari në fund nuk patë një dënim në këtë çështje, tash i dënuar i më i rëndësishëm aty është Gramozë Recepi me 20 vjet burg. Dhe dënimi me 20 vjet burg i shtohet dënimit parë që ai u arratis. Ka i dënim tjetër aty me 16.5 vite burg, pra është dënimi i parë. Kështu që të gjithë këto element tregojnë që ne nuk kishim të bënim me një kartel, kishim bënim me një aleancë. Ngjarja me janë prengën është më të njëjtën gjë. Pra Gramozi kishte nisur nga Kesën, por ata që ishin pritur ishte ai grupi nga Shkodra, grupi Doçi siç je. Dhe rëmbimi i jam prengës në Shqipëri u bë sepse grupi nuk po rimerte dot sasinë e grabitur dhe për të mbajtur në trysni njëri nga grabicit, se kishin qenë po sasia 283 kg që ndan 3 pjesë, ata arritën të merrin 100 mos gaboj 107 kg dhe pjesën tjetër e morën në vlerën e diku te 7000 mos gaboj pound, ka qenë pjesa tjetër dhe ngeli një treta që e mori njëri i cili u zhvendos në Itali dhe nuk ka më informacion për të. Dhe ai në fakt ishte njeriu që i njifte rrëmbyrësit e Janprengës dhe kur i shkuan vëllezërit e Janprengës apo njerëzit e hartë të Janprengës, i thonë, "Shikoj, nëse ti kthen pjesën që kemi marr, ata do na kthejnë vllajin." Dhe ai tha, "Unë dua prova që ai është gjallë." Sepse ai mund të ketë humbur jetën dhe ne nëse dorëzojmë dhe sasinë e lëndës narkotike, ne jemi të çarmatosur dhe në ditë tekstualisht frazat që ka thënë ai. Pra, unë jam i përgatitur për luftë dhe nuk mund ta dorëzoj atë. Plus ai kishte shitur më shumë se gjysmën e saj. Unë jam i përgatitur për luftë sepse e di që ata s'do ta ndahen. Për këtë gjë. Dhe është fakt që një treta e saj nga rkesa nuk u gjen kurrë. Por në momentin që Gramozë Recepi ka negocuar me vllajën e Janprengës në burgun e Londrës, në fakt është telefonat? Po Janprenga kishte ndruar jetë dhe Gramozë nuk e dinte se del nga përgjimet që janë bërë. Dhe në momentin që është njoftuar sepse familjarët e mos e kujtoi të Janprengës kanë qenë në dy raste që kanë pritur të marrin trupin. Një natë ata kanë pritur tek mikalimi i Kasharit deri në orët e para të mëngjesit, sepse u thënë që janë prengë do të dorëzojnë diku afër Rinasit. Në fakt, vendi ku u çoa janë prengë, pra që e ne e pam për herë të fundit, nuk është larg nga zona që u kanë thënë atyre për të pritur. Por ata kanë pritur për gjithë natën dhe ai nuk është kthyer. Dhe pastaj është kur e ka marrë vesh Gramozë Recepi, ka thënë, "Shiko, unë nuk jam përgjegjës për këtë." Vllai jot ka humbur jetën dhe përgjegjës për këtë dhe ka dhënë ai sipas përgjimit që ka dalë nga autoritetet britanike dhe unë e di që ka ardhur në dosje që ka spaq. Pra, të gjithë këto ta bëra të gjithë të përkuptuar që nuk ka ende një kartel të mirëfillt shqiptar, por ne kemi aleanca, dhjetë në Ekuador dhe në Kolumbi, pa pikërisht këtë gjë. Atje kishte shumë shqiptar, përfshirë edhe ky Rizaj që ka humbur. Po do flasim pas publicitetit për Rizajin tani. Po ata janë të tjerë. Por ata që merreshin, që janë në nivele të larta aty, që shërbejnë si dispatcher, nuk kanë pasaportë shqiptare fare. Ekzistojnë me pasaporta ose qëndrojnë me pasaporta. Siç ishte rasti i Gramozë Recepi që ishte me kanë disa pasaporta, jo një pasaport, por kanë disa pasaporta.
Kështu që vite pyesa që më pyetën, pra, pjesën e kartelit ta kemi të qartë, nuk është ti karteli më fjalë. Është një aleancë grupesh që mund të prishet në varësi të interesave. Është një aleancë grupesh e cila lëviz në varësi të situatave, në varësi. Për shembull, një nga pyetjet që bëra më bëra ti para se të filloni se fakti që kush është zë vendin e Gramës së Xhepit. Po. Pra, dhe ky është dallimi me kartelin e Mirfill. Pra kush është zë vendi? Kush është zëvendëson atë? Kështu që prandaj themu që si ishte një kartel i Mirfill sepse aty pashë shqiptarët kishin mënyrë funksionimi e cila nuk i lejonte të bëheshin shumë të mëdhej. Mhm. Na kupton të bëheshin nivelin e karteleve kolumbiane, meksikane, por nga ana tjetër i bënte të ishin vetë suksesshëm, se nuk i asjeson dot gjë. Se ti kur janë aleanca, ti kap një grup, po nuk arrin dot të zbërthesh gjithë aleancën, aleanca shpërbëhet, shpërbëhet këtu dhe riformohet në një situatë tjetër. Dhe shqiptarët janë të prirur për këtë që të marrin ngjyrën e kameleonit. Pra ne përshtatemi në ambientin ku jemi. Okej, ta me lejen tënde, do të shkojmë shumë pak publicitet, do rikthehemi sërish për të folur për Gramoz, Rexhepin dhe për shqiptarët e tjerë në Amerikën Latine. Jemi këtu sërish, jam me kolegun Artan Hoxha për të folur për arrestimin e dritan Gramoz Rexhepit. Tan, pse u arrestua Gramoz Rexhepi? Ku çe doj, le të themi, mbrojtja e tij, e cila kishte kaq vite që ishte thuajse perfekte. Shikom, kur arrin të krijosh një strukturë si ajo që sapo folëm, pra një aleancë kaq të madhe, që i ka nuancat e kartelit, po s'është karteli më fill, atëherë ti vihesh në epicentër. Dhe duke qenë që Gramoz Rexhepi është shumë i ekspozuar për shkak të shkuarës tij në Europë, pra ai ishte si pra nëse një trafikant tjetër do të shpenzonte për marrë 5 lek për të kamufluar, për të qëndruar në fshehtësi, për mos u ekspozuar, ky duhet harxhonte 500. Ishte një njerëz që nga do që të lëviste, rlinte gjurmë, dilte nami që ka ardhur, dilte emri. Ngjarjet e fundit që po ndodhin në Vlorë, doli prapë, por më duket se ka interesa e filani, po bëhet të bën duket me njërin pal. Pra, dashur pa dashur, ai linte gjurmë. Dhe u bë shumë i ekspozuar. Fakti që bë shumë i ekspozuar, fakti që u vund struktura më të mira në botë për të luftuar narkotrafikun është antimafia italiane dhe DEA amerikane. Dhe ai u vund në qendër të tyre sepse DEA amerikane dyshonte që ose msa kishte informacion që ai pofundizonte dhe disa struktura në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Pra shërbente si furnizori. Aty pasaj dhe pra ai u vund për qendër të struktura më të rëndësishme sot në botë të luftës kundër narkotrafikut. Dhe antimafia italiane është atë të flasë edhe për atë që pash vjetë në Amerikën Latine, ishte fiks, dhe më hënë, autoritetin e Ekuador, apo në Kolumbia, apo në Peru, apo në Bolivia, apo në Brazil, i njojnë shqiptarë në bastë të dhënave që kanë quar antimafia dhe DEA. Sepse pjesa tjetër thoshin karteli balkanik, dhe ata se dinë se që është Balkani në vetë vete, dhe i bini shkurt. Nuk ekziston një, ne mund të ketë një kartel sërb, ose një kartel malazez, një kartel kroat, apo bëshnjak, nuk ka një kartel të mirëfillë të gjithë bashkë Balkanit. Të gjithë Balkanit. Pra më tepër janë aleanca, sepse edhe vetë krimi ka kryer struktura të reja në bazë të zhvillimit, si të cilësën teknologjia, ka nesër ata. Për i themi të arestimi? Të Gramoz Rexhepi duke bërë një person shumë i ekspozuar e kishë shumë të vështirë të kamuflohej. Në Amerikën Latine e mund të levisin i rishë se kufit aty ishë shumë poroz. Shumë nga Ekuadori e kishë e ikur ishë në Kolumbia, Venezuela nuk jep dhe mundësin e ekstradimit. Kolumbia ishë i vëndi mathë, ishë shumë vështirë, ne dim që Kolumbia ka një pjesë mirë territorit në gjendje lufte civile për shkak të farkut që është atje dhe të luftës që ndodh me kartelet. Pra, to janë vende që kanë problemet e veta me rendin dhe sigurinë dhe ti aty nëse nuk të shqip për një strukturë europiane, ose nëse nuk e prish interesat të mëdha lokale, mund të qëndrosh. Gramoz ishte kundër këtyre. Dhe lidhja që pati ai gjatkohës që qëndroi në Burg, në Ekuador, me një nga bosët më të mëdhenj të Ekuadorit, ose më i madhi për 12 vjet në Ekuador, Zambrano, e bëri atë që edhe aty ishte shumë i njohur. Dhe prandaj ishte kollaj i çmtushëm. Për shembull, autoritetet italiane u përpoqën që të përdorin metoda të cilat i ka përdorur me mafian në Itali. Dhe çfarë bën? Ata kërkuan rrethin familjar të Gramoz Rexhepit. Duke ndjekur fillimisht familjen që ai kishte në Shqipëri. Po me familjen në Shqipëri nuk zbuluan gjë, sepse ai e ka mbajtur larg. Familja janë qytetarë thjesht, kanë një shtëpi në fshatin Velc të Vlorës, kanë disa vreshta atje, bëjnë një thjesht në qytetin e Vlorës. Nëse diun ai në familje ka një vllaz dhe një motër që kanë parë jetën e vet, nuk kanë lidhje. Ndryshe nga shumë raste të tjera, nuk hyn tek ata që kanë vila luks,
pompozitet nuk janë të kjo pjesë, pra gjithë që... Tregon që nuk kanë lidhje, pra, nuk kanë lidhje me vlajë. Jo, edhe ata s'kanë lidhje, po dhe janë ndejësh kujdesu që mështë mos të... sepse, më shiko, nëse du të godashës di kë, kush pika me dobro, familie. Të përsh familje. Ndërkohë, gjatë kohë që ishte në Ekuador, se mos nga momentin ku ka vajtë, dhe rezulton të këtë vajtë diku nga viti 2000, fundi 2011, dhe në qeshorë 2014 ku arrestua, a ishte një orë dhe është kërvoj lidhje me një vajzë ekuatoriane, ka dy fëmijë me atë, dhe italianën kur e pan që nga Shqipëria s'mund ta gjurmonin dot, shkon. Atë kërkuan informacion atje dhe i gjetën familjen që kishte atje. Dhe ndoqën familjen që kishte. Dhe duke ndjekur familjen, ata arritën zbulonin, lokalizonin lëvizjen e tij, pra rikthimin e tij në Europë. Kishte kohë që thuaj që ose aludoi që mund të ketë ardhur, por nuk kishte prova, nuk kishte shenjë. Në Shqipëri? Nuk kishte shenjë. Aludoi thënë gjithmonë, por përshton në Shqipëri që më kishin para 3 muajsh, por nuk kishte prova. Nuk ka prova, po. Dhe lokalizimi i parë në Europë, pra është pikërisht ky dhe autoritetet italiane, mos e diun, shërbimet inteligjente italiane kanë ndjekur dhe sëmos antimafia ka përdorur të gjitha mjetet që kanë në dispozicion, sepse nëse autoritetet turke do ta dinin që mbas atij identitetit identitetit kolumbian, ndodhej gramozërin xhepi do ta alonin që në aeroport. Po. Kjo bën sens, por, pra ai mund të ishte ndaluar që në aeroport. Sepse ai ishin personazh me alertë nivelit maksimal në Interpol. Po. Ai nuk është ndaluar në aeroport. Ai ka hyrë lirisht. Është i sëmuar në ato vilën. Nëse mund të kemi pamje edhe një herë, bulim po. Ramos Xhepi, pra, nuk është kapur, është kapur me informacion. Dhe informacioni është gjetur duke gjurmuar familjen. Bashkëshortja ekuatoriane, pra shumë pasaport ekuatoriane, dhe dy fëmijët e vegjë, unë në fillim ka patur dyshime që nëse ai po të kishin patur dokumenta shqiptare, më të kishte futur edhe në Shqipëri, ose do tentonte të fusë në Shqipëri për të marrë dokumentacion shqiptar, diçka e tillë. Por kjo nuk është realizuar. Dhe fakti që ata i kanë ndjekur familjen, pra momentin kur është hyrë në banesë ka qenë dhe familjet, ka qenë dhe bashkëshortja. Ka qenë pamet pra vila e ku qëndron. Autoritetet turke janë kujdesur që të mos nxjerrin gjatë pamjeve që aty ka pjesar të tjerë familjes. Dhe ky është një nga shkaqet pse ai nuk ka bërë rezistencë. Sepse ka qenë familjet. Nuk ka bërë rezistencë. Dhe prandaj po pat një pjesë aty bijuve që gjendën ja, ka sa kemi këtu, po këto janë pamet, po janë sepse unë nuk mbaj mend se Gramozi ishte ja, ishte tip që mbante çu varse, çu unaza, nuk ishin ato. Nuk ishin ato njerëz. Ishin ato tipa që ekspo vafa ku diun çfarë ato me diamante me çu gjësh. Pra nuk ishte tipi i till. Dhe ndërhyrja është bërë nga forca speciale turke, sigurisht mbas informacionit që është lokalizuar, është mbajtur vëzhgim, është verifikuar. Domethënë me pra diçka nga Italia, jo nga Shqipëria. Me garanci më të madhe. Shqipëria nuk ka pas informacion dhe Gramozi kishte hik, nuk kishte më niveli. Është të kërkoje, të kërkoje autoritetet shqiptare të kapin Gramozin e xhepin, ishte të kërkoje të pamundur. Kështu që në këtë rast kanë qenë italianët, cilët kanë gjurmuar familjen pra bashkëshortën. Ai fëmijë ka të vegjël dhe kjo dhe pengonte në televizion. Shikoj kur arrin në këto nivele në botën e krimit, familja të kthehet në një bar pastaj. Ja mali mend çai bën Escobarit. Familja ti lvizin për Gjermania dhe ja bllokuan aeroport dhe ja kthyen mbrapsht sepse duke i qenë familja në Kolumbi, ata do ta mbanin në trysti në presion dhe ai do gabonte. Dhe ai aty gaboi. Pra, gaboi se s'mund të rrinte pa folur me fund fundit ata janë njerëz nga robot që shkëputen nga familjarët e tyre. Kështu që në rastin konkret, ky operacion është kryer me hyrjen e autoriteteve italiane, me informacionin edhe prej tyre. Dhe prandaj autoritetet turqe, vetë ministri i brendshëm me dhasi, sepse ishte një ngjarje, thashë, mënyra se si u pasqyrua në gjithë media botërore tregoi që për masat e vërteta të asaj ngjarje nuk ka vlerë. Sigurisht që niveli me të cilën pra e përcollën autoritetet turke si ngjarje tregoi në fakt edhe për masat e vërteta. Tani kemi një betejë. Ja, këtu duhet ndalem në fund kësaj ditët e betejës. Tani, sa shanse ka që rritarën e Xhepit vi Gramoz Xhepi? Sa një vojë ka të gjitha emrin. Jo, po me që ti preferon ta quash Gramoz sepse ashtu e ka emrin e lindjes. Gramoz Xhepi, sa shanse ka të vinë në Shqipëri përpara Italisë? Tu tani është dënuar për vrasjen e dy policëve mos gaboj? Po. Nuk kanë qenë policë, edhe njëri ka qenë për vrasjen e dy personave. Po. Tu ai ka pas një dënim ose ka një dënim 25 vjet. Them ka pas se nuk e di çka ka ndonjë gjykatë lart, se ishte në procedurë në gjykatë lart, sepse personat e tjerë të arrestuar dhe dënuar në lidhje me këtë ngjarje morën pafajësi. Dhe Ramon Xhepi pretendonte edhe vetë që të merrte pafajësi në lidhje me ngjarje. Është një ngjarje e vitit mos gaboj 99. Pra, se pas dje disa lajme që etiketonin edhe si vrasje i parë me pagesë. Nuk
rezulton. Po duket, me qenë se ne kemi një moshë të re të reporterëve, edhe nuk e tani densë që ka ndodhur në Shqipëri para viteve 2000, domethënë, se çfarë ishte Shqipëria, dhe se dim fare se çka qenë 97-a, domethënë, se ti bakë shumë shkove në po, në Izrael. Në Izrael tani dhe pesë ç'ishte, kemi qenë pak a shumë ashtu ngjashëm, sik më problem se ata, sepse atje dihet kishin dy autoritete. Ti e di që këtë është Hamasi, këtë është ushtria izraelite. Kurse këta ne se dihet se kush. Nuk dinin nga vinte e keqja. Se nga vinte edhe me kë luftonin. Kështu që para këtë prizëm, Gramas së Xhepi nuk është rasti i parë me pagesë në Shqipëri. Nuk ky fare tek pjesë, po është një epitet i pameritur. Ai mund të meritoj shumë epitet. Më, po nuk hyn tek kjo pjesë sepse para sa e ka ndodhur. Ka ndodhur rrëmbime dhe pengmarrje në 98-ën, më mban mend kur kemi sigurisht transmetonin emisionin Xhungël, pra është rrëmbyer biznesmeni mes Tiranës për $1 milion, ë, flasim për 98-ën. Dhe imagjinoni, pra nuk e meriton. Nuk ka lidhje me nuk ka lidhje me këtë pjesë, por ndryshe nga shumë bosë tjerë të krimit në Shqipëri, Gramas së Xhepi ka një si të them, ka një karakteristikë të veçantë. Pjesën tërmuese të atyre veprave penale që i ka kodi penal, i ka kryer vetë. Pra nuk i ka me të dëgjuar. E ka bërë, pra, që mban kodi penal? Pra, nëse është një qendër tregtare këtu në periferi të Tiranës që ka një moto, thotë bëje mirë, bëje vetë. Po, dhe ai ka bërë vetë. Pra, ajo batuta e famshme të Torinës, nëse do ta bësh një punë mirë, shko dhe bëje vetë. Dhe Gramas së Xhepi ka ndjekur si duket të gjë. Sigurisht që fillimet e tij kanë qenë të trazuara, i vim mbas në ngjarjet 97-s. Gramas së Xhepi zgjat linja 80. Po 97-a ka kapur adoleshent, 17. Imagjino çfarë traumë ishte për shoqërinë shqiptare. Ai vinte nga një zonë të lumi Vlorës së poshtë, zona më e ashpër e llogaritme ne i quajmë në vetvete vlonjatët të ashpër. Të ashpër, imagjino ata që janë lumi në Vlorës, që është lumi që derdhet në Vlorë. Po, si janë ata? Pra, dhe është një si themu, është një lloj miksimi midis Laborisë, aty është një kufizim. Është një zonë ku ndahen tre treva shumë të rëndësishme të Shqipërisë. Pra, ai si them, këto vepra penale i ka konsumuar në të kaluar. Në intervistën që më ka dhënë më kohë, ai ka pranuar që nga të rrallët që mbaj mend unë, ai është një personazh që kam intervistuar unë që së tjerët dalin dhe flasin për të mbrojtur. Ai ka pranuar, ka bërë sigurisht dhe më ke bërë shumë tepër gjëra se çka thon. Por të paktën për ato që unë jam interesuar dhe kam pyetur. Pra për ngjarjet e Shqipërisë ka pranuar? Ai ka pranuar për ngjarjet e Shqipërisë thot. Po, kam qenë në këtë ngjarje, por nuk e kam unë përgjegjësinë për të dy vrasjet që janë bërë aty. Po. Po ashtu, por ngjarjen kur u shkapur sepse edhe në fundin që u shkapur nuk gaboj në vitin 2000 në vitin 2006, pra kur u shkapur, ai ka qenë në hotel Tiranë. Në barin e Hotel Tirana, në hollin e Hotel Tirana, në mëngjes ka qenë duke pirë kafe bashkë me një person tjetër, të dy kanë qenë armatosur dhe informacioni që ka shkuar policisë ka qenë që ta mund të kryenin një atentat. Dhe prandaj ishin ndërhyrë aty. Janë kapur më një herë. Ndërkohë në atë kohë Gramozi kishte kërcënuar edhe njerëz të drejtësisë. Në pas në atë kohë prokuror që mbroheshin sepse ishin kërcënuar nga Gramozi Xhepi. Nga Gramozi Xhepi për shkak të këtyre hetimeve të ngjarjeve që këndon. Pra ato që dëgjojmë sot me spakun shumë të hershme. Po, Laer Daxhiu e ditoj historit, janë gjëra që janë bërë më herët nga. Po, u kap në Hotel Tirana, është shuar në Durrës për të marrë pyetje, sepse ngjarja e fushkrujës, po, është jurisdiksion Durrësit. E qarkun e Durrësit, dhe mbasi u marrën pyetje nga dy emra shumë të njohur, edhe prokurori, ish prokurori i krimit të rënda Anton Martini. Dhe një oficer i policisë gjyqësore, më të mirë që ka Shqipëria, që për fatkeq edhe ai s'është sot në sistem. Erben Frashëri, ata mbasi kanë mbaruar seancën, marrin pyetje, mund të ndalë ose për një pushim ose por kanë dalë nga zyra. Dhe ndërkohë sigurin aty kishte dikush tjetër. Po. Gramas së Xhepi ka shpenzuar një moment. Do thonë, mungesë vigjilence ose ata të tjerë që ishin durr, nuk e dinim me saksisë kush. Shikoj, në atë kohë nuk kanë gjetur mediat si sot. Po. Do thonë, dhe ai ka marrë një dosje, ka marrë një gazetë që ishte aty, gazeta ditën. Miles ka futur në sjetull ato dhe ka dalë ka vetë oficeri rojës. Oficeri rojës i kishte parë kur kishte hyrë brenda, se kur e kishin sjellë se policët janë dhe kurioze, pyetën se ç'është ky. Dhe kur e pa që doli oficeri ka thënë po ti mbarove punë po i thaj mbarove punë po iki ka lënë gazetën, ti të kalonte kone. Pra, dhe këtu s'është parë më në Shqipëri. Kjo ka qenë hera fundit që është parë, që dihet që është parë. Po. Dhe nga ai moment pra ai ka humbur. Më mbrapa, ai u rrasua në Itali për trafik kokaine dhe ai thotë që kur isha në kërkim, s'kisha mundësi tjetër.
dhe zgjodha midis asaj që do bëja, pra midis punëve të paligjshme që do bëja. Po. Pra zgjodhi të bënte këtë. Këtë nën kodin penal, pra. Hapi kodin penal dhe pa. Me kokainën, se ishte fitimi më i madh këtu mund të çaja. Dhe u dënuan në Itali me 16.5 vjet. Dhe ai është larguar nga burgu në voljerat Italisë, në Mosgaboj në vitin 2011 dhe ka qenë dënuar me 16.5 vjet. Është arrestuar nga burgu, ka shkuar në Spanjë. Është kapur në Spanjë. Aty ku zor për grabitjen e një banke që ndeshë shumë e rëndësishme Barcelonës, atë mbrëmje dhe ndërsa gjithë ke pasur në Barcelonë me shumë ndeshje, ta akuzuan që janë përfshirë në grabitjen e një banke të rëndësishme në Spanjë. Në Spanjë është ekstraduar në drejtim të Belgjikës sepse aty akuzohej për trafik të narkotikëve. Dhe në Belgjik burgjet nuk e kanë nivelin e sigurisë shumë të lartë plus dhe duke përfituar dhe nga kjo gjë ai u largua dhe nga një moment humbi dhe shkoi në Amerikën Latine. Dhe ne e pam në 26 qershor të vitit ne autoritetet në Ekuador 26 qershor të vitit 2014 kur ai u ndalua në një qendër tregtare dhe janë dashur 2 muaj për të identifikuar që a është një person gramoz në xhepi apo jo. Dhe vetëm në gusht autoritetet ekuadoriane kanë njoftuar Interpolin që personi i cili ne kemi kapur po është sepse ai kishte një pasaport greke, pastaj kishte një identitet shqiptar. Pra, ishte i modifikuar, u kap një kilen aty, shtetas nga kili me pasaportën e babait të Gramozës Xhepi, që babai Gramozës Xhepi ka lëviz ku nga Shqipëria, pra duke që pasaporta kishte ikur, pa i fet ndodhej në Shqipëri. Megjithatë, në këtë nivel të krimit organizuar nuk është problem për të gjetur dokumentacion. Dhe është liruar nga burgu në Ekuador, dënuar me 13 vite burg. Dhe gjithë pjesëtarët e tjerë të grupit ishin liruar para se liroi Gramozi nga burgu. Por Gramozet Xhepi ka qenuar në burg sepse thash në Ekuador krimi organizuar e komandon aktivitetin dhe narkotrafiku nga burgu. Nëse kapi e burgun, ti ke kapur territorin. Dhe në burg aty ndodhej Zambrano. Nga viti 2008 deri në vitin 2020 është bosi i organizatës në edhe ajo në nuanca sepse Ekuadori nuk ka kartelet me filta si meksikanët apo si kolumbianët. Por njihej si organizata më e madhe Los Choneros me 20.000 anëtar. Kandidati për president që u vran në Ekuador. Pra se këtu duhet pyesja sepse flitet që ka lidhje edhe me dritanën Recepin, Gramozën Recepin kjo ngjarje. Po kandidati për president që u vran në Ekuador në 14 gusht të këtij viti, në fakt, 4 ditë para se të vritej, doli publikisht dhe tha që më ka kërcënuar organizata Los Choneros. Mafia edhe mafia shqiptare. Pra, Los Choneros. Prandaj bëhet lidhja e shkurtër, meqense ky ka qenë me këtë liderin. Bëhet po. Po shqiptarët aty kanë lidhje me Los Lobos. Edi, por ama ky kandidati ka denoncuar shumë herë shqiptarët. Ka qenë një nga kritikët sepse kandidati ka qenë gazetar. A po duke qenë gazetar, ishte marrë me ulëmtimin e krimit. Thash shqiptarët aty ishin si tregtar shumice, shqiptarët e nivelit tash të Gramoz Recepit. E nivelit lart, se shqiptar kishte shumë që e provonin fatin siç vëmë ne, marrin veshin diku ecën, po shumica aty rrin kot aty sepse nuk është kollaj që të çashat, ja që tepër që është një vend me siguri jashtëzakonisht të ulët. Niveli i sigurisë në vendet më të korruptuara, më të rrezikshme në botë që kanë parë dhe para në këtë pandaj është veshur kjo akuzë. Në fakt, personi që u vra në vendin e ngjarjes për vrasjen e kandidatit president. Po ishte Ekuador, dhe 6 persona të tjerë ishte kolumbian. Po ishte kolumbian dhe rezultuan me lidhje me kartelin apo me grupin rival Los Lobos. Los Lobos ka 20.000, ka 8.000 anëtar. 20.000 ka Los Choneros. Dhe Los Choneros është një organizatë që lufton njëkohësisht me kartelet meksikane, me kartelet kolumbiane, me dejan amerikane dhe me autoritetet lokale. Sepse ishte fuqizuar aq shumë dhe ishte shumë e dhunshme. Pra, prandaj në burgje, kur ka trazira në Ekuador, mbaj mend po vetëm pak Recepi më pat nisat e vet edhe pamje nga burgu, ishin armatosur, ishin brenda dhe u vran 300 veta. U bën një javë luftë dhe policia nuk e mori dot dhe ushtria fut nuk e mori dot në kontroll burgun, po bëri një marrëveshje. Por ndërkohë kur hyn në burgu pa që kishte ndodhur batërdi, pra revolta në burg nuk ndodhi nga autoriteteve, po ndodhi mes grupit Los Lobos, që është karteli ose uçrit, dhe Los Choneros, që është emri nga vinkta nga një zonë në periferi të Mantas, ka ajo zona dhe nga andej ka ardhur grupi. Pra duke qenë Gramozë Xhepi kaq afër në burg, duke qenë kaq i lidhur me Zambrano, i vishet në këto. Në moment që Zambrano është vrarë,
Zamrano doli nga burgu, gjatkohës ishte në burg, mori licencë avokati, mori studimet për çfarë shtetit, se në Shqipëri në kohën e komunizmit ti mund dilje saldator, territor, ku diun. Nga burgu, aty kur sa ti del avokat. Ai doli avokat dhe në momentin pasi doli nga burgu i hapi një studio ligjore në një qendër tregtare dhe 6 muaj pasi doli nga burgu u vra. Dhe nëse ty të vritet partneri lokal, ti duhet largohesh sa të qetësohen gjërat sepse ti identifikohesh direkt si personi që ishte atë. Dhe në këto kushte Gramozë Xhefi nuk i ngeli gjë tjetër, domethënë që të dilte në nëntor të 2021-shit. Ai ka dalë në burgu me detyrimin që duhet paraqitej 2 herë në muaj, pa këto dënimet që kemi ne me shërbim prove. Dhe në janar të 2022-shit ai u zhduk dhe humbi gjurmën. Nga ai moment i vetmi, si të themon, destinacion final i tij është momenti i dieshëm kur ai u kap në Stambol. Tan, në 60 sekonda se janë për të zhduar limitet, po mflasin edhe kolegët. Ekstradohet apo jo në Shqipëri? Kërkesat për ekstradimin e tij janë në disa vende, do të fillojë nga Mbretëria e Bashkuar, Belgjika, Spanja, çdo vend i Evropës. Italia apo Italia e Italia ka këmbgulur më shumë dhe kërkon më shumë, por me sa diu, Turqia, në rastin konkret, edhe si procedurë ndjek vendin ku e origjinës nga vjen personi, ku ai ka krimet më të rënda, dhe krimet më të rënda ai ka në Shqipëri. Dhe pa diskutim, edhe pse është Italia ajo që ka këmbgulur deri në fund, unë besoj që do të vijë në Shqipëri, sepse edhe në Ekuador, kur ju kërkua për ekstradim, sepse dhe ati kur ishën burë, kërkua ekstradimin ti, dhe në rast të tilla, personat që ekstradohen, kanë dhe mundësin që ata të zgjedhin, jo, të zgjedhin ku shkojnë, dhe sa i burë do vejthis, do zgjedhin qëfar burë do kryjë dënimin, dhe edhe në Ekuador ai kërkoi që të kthehej në Shqipëri. Kështu që edhe në Turqi do kërkoi të njëjtën gjë, sepse dash njëri që është lodhur në gjithë burgjet dhe mendon që në Shqipëri do të jetë dhe më afër dhe e njeh dhe më shumë habitatin e vendit këtu. Kështu që unë besoj që do prevaloj kërkesa e Shqipërisë. Nëse ai do të shkojë në Itali, do të ishte vërtet një them një surprizë e madhe dhe patjetër italianët synojnë që nëpërmjet Gramozë Recepit të zbërthejnë shumë gjëra të tjera dhe prandaj ata e kërkojnë insistim, por Gramozë Recepi besoj që është i rrallë me vaj me udhë nga ata tipat që zbërthejnë aq pallaj. Ardanoja, shumë faleminderit. Gjithmonë kënaqësi të bisedoj me ty.